çmimet në Saram mund shkonin nga 25 euro, po flas për dhoma, deri në 200 euro. Për dy persona, domethënë, për dhomë. Po për dy persona. Dhe nuk gjehet të lirë. Të tregoj edhe një gjë tjetër, miq që jemi te ekonomia dhe te turizmi, hotelet kanë një marrëveshje me Booking. Po. Do thot i hedh në Booking dhe ato të marrin komision. Edhe ajo Airbnb. Për mos t'ia dhën, fal, për mos t'ia dhën Booking. Më fal. Janë këto hilet e hoteleve, për mos t'ia dhën Booking dhoma që mos i marrë komisioni qet vet. Çfarë bën e çon çmimin? E kupton që shqiptarët e kanë blerë të çmimin me 400 dollar, një hotel që mund të bëj 100 euro nata ose 50 në Booking 400 dollar dhe vjen Tiranë pastaj ankohet shumë shtrejt atje. Ka shqiptar që mund të thotë, një shqiptar mund të shkojë ta blejë një çmim 400 dollar. Kjo tregon, që kërkesa është që ka shumë që ka pak kapacitet. Po, çmimi që si paguan atje, çmimi që paguan ndërmi nuk është cilësi çmim, është kërkesë çmim, ka ndryshim. Problemi është që keni një hallakom tu provu me qenë pak si në Greqi, në Malzi, diçka si në Turqi, nuk keni arrit me kryu industri turizmit. Ja, është turizëm familjar ku futni disa kamarier. Po, lem të shtfoli, ku fa përfundoj vazhdojti. Do të duke pas kulturë dhe në këtë. Po, të amaroj Erbane. Keni dështu me ndërtu kapacitetë më të mëdha. Edhe normalisht që gjithë kund kime gjetë edhe ku është më lirë edhe ku është më shtrajt. Duhet kategorizot edhe turizmi. Nëse flasim, për shambull është një restoran nëse zgabëj Butrinti në Sarandë, i cili mbyllet gjatë sezonit dimrit. Keni Thethe dhe Valbon, ku vim vetëm gjatë verës, pse më ri aktivizohet për në dimër? Aktivizohet edhe pse nuk, në dimër? Jo, nuk aktivizohet, për nuk e di ku zhvjem këtu në dimër. Nuk jeni informuar, ta shpiti që flasin. Në të një që në të rëse, ku është një tjuan nga Gjakova, i cili më shumë e ka promovu Shqipërinë si sa jo vetë. Problemi është që nuk keni politikë dhe nuk keni ide qeveritare, që është në kohën e Berishës, edhe tash, më vjen që di ku Rama ka një miqësi me Erdoganit, afërt, pse të mos marr një model edhe Turqin dhe të filloj edhe të mendoj. Le mos na nisat modelin turk se po e merr në të gjitha apo na merr në qafë. Lëre më mirë, lëre Albana se si me Erdoganin e tashmëzoj disi. Po pasi këto gjëra kanë filluar dhe po adoptohen. U miratua ligji i turizmit vjet, po hyn në fuqi aktet në ligjore që e rregullojnë gjithë sektorin e turizmit dhe unë shpresoj që të filluar nga sezoni i ardhshëm veror, sepse tashmë sezonin turistik do t'ja heqim fjalën sezon turistik, do të jetë i gjithë vjetor, por për sa i përket verës, natyrisht që përmirësime po bëhen dhe infrastruktura po zhvillohet. Ta shohim pak duke marr shkas nga të gjithë. Pse Shqipëria nuk konkuron me fqinjet, thot Drini Zeqi, ose folëm ne të fletë gazetari. Katra,